Kam mbetur dikun edhe një 11-12 ditë, ma pak se 2 javë, pra, deri kur pritet që të merret një vendimi i gjykatës kushtetuese lidhur me dekretin e presidentin për shpërndarjen e Kuvendit të Kosovës. Siç e dim, gjykata kushtetuese e ka pranuar një lëndë, një ankesë nga kryeministri i Kosovës dhe nga deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje dhe ka vendosur një masë të pezullimit të dekretit, por edhe të mbajtjes së seancave në Kuvend deri në datën 31 mars, kur edhe pritet që gjykata kushtetuese të del me një vendim lidhur me këtë çështje. Gjatë tërë kësaj kohe, domethënë, skena politike e Kosovës ka qenë relativisht i qetë, përpos disa veprimeve që janë bërë nga kryeministri në detyrë Kurti. Ai ka bërë 2-3 vendime taktike, përfshirë ftesën ndaj opozitës, ftesën që do t'i bënte, paralajmërimin për një ftesë që do t'i bënte opozitës për një takim për zgjedhjen e presidentit, të një marrëveshje, të një dakordancë me Brukselin për çështjen e ligjit për të huajt dhe njoftimet që i shpërndan në opinionin publik jo zyrtarisht se është i gatshëm që të ofroj pozicione, që është i gatshëm që të ofroj një zgjidhje të presidentit të shpejt nëse do t'i jepej mundësia. Pra, ka një veprime taktike të cilat duket se kanë të bëjnë më shumë me janë më shumë në funksion të vendimit gjykatës kushtetuese dhe kemi në anën tjetër një opozitë e cila është në heshtje, është në pritje dhe i ka thonë zotit Kurti se s'kem çka flasim me ty derisa del vendimi. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani është po ashtu në pritje, nuk ka pas ndonjë reagim ekstra të saj. Ajo po e pret vendimin e gjykatës dhe mendimin e saj lidhur me dekretin që e ka vendosur. Por për të folur më shumë për dekretin, pse zonja Osmani ishte e bindur që ky dekret duhej marrë, pse ishte kushtetues, çka pritet, çka mundet gjykata me jep si vendim, cila do të jenë opsione zgjedhore, po edhe cila do të jetë ardhmja e zonjës Osmani, Sadriu dhe pjesës tjetër politike, do të flasim me doktorin e shkencave juridike, ekspertin juridik Bardhyl Hasan Papaj. Bardhyl, mirë se je në Blitz Interview. Faleminderit, Astrit, kënaqësi. Bardhyl, çka pret nga vendimi i gjykatës kushtetuese me që bëhet dikun pas 12 ditësh? Po, Astrit, në fakt unë kam qenë në brendi të kësaj situate që nga fillimi dhe e kam ndjek me shumë vëmendje, sepse është një situatë e re dhe ka ngjallë një debat madh juridik. Pritja ime e qartë dhe e parë është që Gjykata Kushtetuese nuk ka asnjë mundësi që dekretin që është nxjerrë nga presidentja Osmani ta trajtoj ndryshe prej asaj çka vetë kushtetuta parasheh në mënyrë shumë të qartë. Pra, dekreti është nxjerrë në përputhje të plotë me kushtetutën, është në përputhje të plotë me kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe në fakt është i vetmi akt që nuk do duhej të kishte as kontestim juridik nga vetë palët, me që të gjitha bashkarisht një zëri e kanë ditur që një gjë e tillë do të ndodhë në momentin kur Kuvendi i Republikës së Kosovës dështon të zgjedhë presidentin me datën 5 mars të këtij viti. Pra, automatikisht me 5 mars dështimi i Kuvendit për të nxjerrë një president për Kosovën nënkupton që ai kuvend nuk ekziston më dhe duhet të shkoj në zgjedhje dhe të kemi një përbërje të re të kuvendit. Kur the ke qenë brendi situatës, çfarë nënkupton kjo? E kam ndjek me shumë vëmendje, që në fillim, përfshirë dhe konsulta me kolegë të ndryshëm të komunitetit juridik, edhe me përfaqësues të institucioneve, edhe me përfaqësues të vetë presidencës. Me që kur ka raste të tilla, sigurisht që të gjithë tentojnë të debatojnë mbi këto tema dhe unë kam qenë personalisht i përfshimun po ashtu në këto debate. Ke pas konsulta me presidentën? Dhe në çfarë karakterit kanë qenë këto? Çka jeni konsultu? Zakonisht me presidentën. Për këtë çështje e kam fjalën. Po, unë e di që njëri më moti, dhe është këtë logjikshme të keni konsulta. Me presidentën unë kam raporte personale, që kohë gjatë, 25 vite, mos më shumë, që në kohën kur ishim student, kolegë në fakultetin juridik, që të dy së bashku. Dhe kemi majtë një raport profesional. Dhe sigurisht që si që unë e çmoj mendimin e saj profesional dhe për gjatë karrierës time në angazhimet e mia profesionale jam konsultuar shpesh me të dhe njëjta. Ndodh edhe në rastin e saj kur shpesh është konsultue edhe me mua për tema të tilla përfshirë dhe këtë dhe këtë temë. Dhe ju Bardhyl, ta kemi qenë, kemi qenë edhe debate bashkë. Unë e di që ende pa u marrë dekreti, ju, ju keni qenë pa ekuivok në mendime se në qoftë se nuk ka president, vendi duhet të shkojë në, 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 në zgjedhje, duhet shpërbëhet parlament, shpërndahet kuvendi dhe vendi duhet shkojë në zgjedhje. Unë kam pas vetëm një konsult shkurt me të. Një mendim kam marrë edhe prej meje, pas shumë konsulta që ka ba me shumë të tjerë. Dhe unë biles në formë shakaje kam thënë që unë e di që ti nuk e shkel kushtetutën, mos me shpërnda kuvendin. Pra që e di që nuk rrezikon që të shkelësh kushtetutën duke mos ushtruar funksionet kushtetuese që janë qarta të përcaktuara në kushtetutë, që i bie që unë kam qenë me kuptim të plotë mbi idenë që ajo nuk ka asnjë alternativë, asnjë rrugë dalje tjetër përpos që të shpërndajë kuvendin të ditën e nesërme. Unë e, e, e kom bo këtë pyetje shpesh. Posaçërisht pjesës të cilët janë skeptik nëse ka pas drejt ose nuk mendojnë se presidentja ka pas drejt ta shpërndaj kuvendin. I bëj një pyetje thjesht, në rason në, në rast të tillë, çfarë ish dashtë të dash të bëj presidentja, të rri dhe të vëzhgoj apo çka? Po imagjino e sakt, Se këtu e duhet një shpjegim, çka ish dash të bëj? Në linjë me këtë argumentim, Astrit, imagjinoj një situatë kur presidentja do të hezitonte të merrte veprimet që janë parapame me kushtetutë. Dhe ajo thjesht ta lente situatën pa marrë asnjë veprim. Pra, Deputetët, të cilët kundërshtonin zgjedhjen e presidentit, nuk shkonin në sallë. Deputetët që dëshironin të mazhorancës të vazhdonin me procedura të zgjedhjes së presidentit, pasi pasi që kishin dështuar në konsultimet politike për zgjedhjen e presidentit, dhe presidenti të qëndronte, Vjosa Osmani si presidente e Republikës, ta lente situatën ashtu dhe të varej vetëm nga ajo kërkesa që është çuar nga kryetarja e Kuvendit Gjykatës Kushtetuese, për cilën Nuk ka asnjë shenjë që Gjykata Kushtetuese e ka trajtuar akoma dhe në komunitetin juridik dihet fare qartë që ajo landë është lehtësisht e rrëzueshme sepse nuk e prek dot Gjykata Kushtetuese, se ka themelu një praktikë të mirë tashmë që pyetjet e tilla thjesht t'i refuzojë dhe është një landë që ajo do të refuzohet kërkesa e kryetares së Kuvendit kur e ka pyet mbi se ça duhet bëjë Kuvendi me që nuk po arrin ta zgjedhë presidentin. Këto veprime ish dashtë të bëhen e të dhe në drejtohen gjykatës në një formë tjetër shumë kohë më përpara. Të mos pritet natën e fundit, orët e fundit të natës fundit, për të marrë veprime që qartazi nuk sjellin rezultat. Pra, fakti që deri me 5 mars në 12 natës që të gjithë së bashku kanë dështue me zgjedhë presidentin, ka qenë fare e qartë që nuk ka alternativë tjetër dhe çdo përpjekje tani për t'u kapë, për t'u fshehë pas dispozitave kushtetuese, unë besoj që jo vetëm që nuk sjell asnjë dobi, po i sjell dëm vendit, rendit juridik të Kosovës. A shkon rrugë rrugë e duhur për a ish dash me ndjek ndoshta rruga kur presidentja, si me thonë, i thirr partitë politike në takim e merr edhe një konsultohet me ta para se të merr vendimin për shpërndarje të kuvendit apo nuk ka pas nevojë fare, s'ka. Jo, sepse s'ka diskrecion. Presidentja nuk ka të drejtë fare a me shpërnda a mos me shpërnda. Pra nuk ka të drejtë, nuk është aty për të shfrytëzu një të drejtë kushtetuese me një diskrecion ku ajo mund të vendosë ose në këtë formë ose në atë formë. Ajo ka vetëm një detyrim të prerë të qartë kushtetues, ta shpërndajë Kuvendin me një dekret. Dhe ai dekret është super formal, sepse Kushtetuta thotë Kuvendi shpërndahet kur dështon me e zgjedhë presidentin. Por nuk nuk tregon kush e shpërndan. Po praktika deri sot gjithmonë është shpërnda me dekret. Gjithmonë është shpërnda me dekret. Dhe po të analizohet ai nen, ku këta vetë thirren dhe e kundërshtojnë dekretin. Aty janë tri mundësi. Ose kur dështon zgjedhjen e qeverisë, shpërndahet kuvendi, ose kur dështon zgjedhjen e presidentit, por thot janë edhe dy situata tjera, kur me dy tretat, pra edhe kur vetë deputetët me dy tretat mbledhen aty dhe vendosin me shpërnda, kërkon thot me dekret të presidentit. Pra kur edhe ata vetë me dy tretat, aty përmendet dekreti, shprehimisht. Pra aty përmendet, sepse është rasti ma ekstrem e mo, kur ata mund të vendosin me votu me dy tretat, me shpërnda kuvendin dhe me shku në shtëpi. Sikur edhe kanë bërë në 2013, po pra, kur kanë bërë. Dhe mund të vendosin vetë, duke ngrit dorën dy tretat, për me shku në shtëpi. Pa dekret të presidentit. Nuk shkohet në shtëpi. Dhe aty përmendet shprehimisht dekreti, ku thuhet që me dekret shkon në shtëpi. Pastaj është edhe paragrafi 2 më poshtë kur e përmend sërish presidentin, kur thotë presidenti mundet dhe aty i le diskrecion në rastin e mosbesimit të qeverisë. Pra, në rast kur hidhet në votim mosbesimi i qeverisë, në mënyrë të suksesshme presidenti e ka mundësinë, aty e ka diskrecionin, a me e shpërnda, a mos me e shpërnda. Sepse në qoftë se rrëzohet qeveria, presidenti ka mundësi, a janë kushtet për me ja jap dikujt tjetër mandatin edhe me bo një kryeministër të ri edhe mos me e çu vendin në zgjedhje, dhe aty i thret partitë politike dhe i thot, a është dikush që i ka 61 vota në kuvend, që mos të shkojmë zgjedhje, mos ta shpërndaj kuvendin, apo thjesht nuk ka dikush që mund ta merr qeverinë dhe ta shpërndaj kuvendin. Aty duhet t'i thirr, t'i thras partitë politike. Dhe është tek paragrafi 2 më poshtë, pra tek neni 82 ku këta vetë thirren, që në rast të mosbesimit të qeverisë, ë presidenti i thret partitë politike në konsultim me to dhe ka diskrecion. Aty ka diskrecion, a me shpërnda, a mos me shpërnda. Pra që i tërë neni 82, ku këta vetë thirren, e lidh ngushtësisht shpërndarjen e kuvendit me dekretin e presidentit. Edhe në rastet më ekstreme kur votojnë 2/3 e deputetëve, edhe në rastet kur ka mosbesim të qeverisë dhe aty e ka diskrecion presidenti a me shpërnda apo mos me shpërnda. Por në dy raste tjera kur dështon me zgjedh qeverinë dhe kur dështon me zgjedh presidentin, shpërndahet kuvendi dhe automatikisht, rrjedhimisht, nënkupton me, me dekret të presidentit. Imagjinoni një situatë kur 120 deputet aty, disa thonë, kushtetuta na thotë që jem shpërnda. E disa thonë, jo, mos jem shpërnda na. Mos me ekzistu dekreti i presidentit, disa i kem që shkojnë në kuvend me punu prap, se mendojnë që nuk është shpërnda kuvendi. Dhe disa i kem që nuk shkojnë se thonë, jo, jo, jemi shpërnda. Imagjinoje 120 mendime, a është shpërnda apo nuk është shpërnda kuvendi, dhe kushtetuta s'e le dot në diskrecion të vetë deputetëve, kur thot shpërndahet kuvendi, me çka shpërndahet kuvendi, përpos me një dekret. Dhe ky ka qenë praktika gjithmonë. A u shpërnda në rastin e fundit në nëntor të vitit kalum. Po aty shprehet, thuhet shprehimisht që presidenti e ka. Jo njëjti formulim është. I njëjti formulim edhe aty. Kur dështon mu form, kur dështon në formimin e qeverisë, as aty nuk përmendet presidenti. Po shpërndahet kuvendi. Me çfarë u shpërnda? Me dekret. Me dekret. Po. Gjithmonë është shpërnda. Pra, po t'i kthehemi praktikës që në themelimin e këtyre institucioneve, gjithmonë kuvendi është shpërnda vetëm me dekret. Sepse tri janë, tri janë, si me thonë, bazat e, e diskutimit edhe në opinionin publik, mbi, si me thonë, këtë arsyeshmërinë e, e, e vendimit presidentit, dekretit presidentit. Njëna është kjo që kërkun nuk thuhet, për ata që ta që kërkun nuk thuhet që e, presidenti e shpërbën kuvendin, kjo është një. E dyta është që ky votimi nuk ka nisë dhe nuk është shpenzu, nuk është shpenzu, e, nuk është shpenzu kjo, e, kjo rrethanë, dhe e treta është ai 60 ditëshi. Që të tri ato në një farë forme në bazë të asaj që unë po rri, e, po takoj njerëz e senem, kanë kriju, kanë arrit të paktën herë vetëm njëra nga to, herë dyja, tri bashkë, kanë arrit me kriju një bindje që mos ndoshta është ngut presidenti, në opinion publik. Por po du me sqaru në raport me opinionin publik, pse, çka është e vërteta këtu, sipas jush. A është konsumu mandati, a është konsumu votimi, Dhe 60 ditëshi çka është? Sepse çuditërisht, shumica e skeptikëve thirren në njërën nga këto ose në të dy, tri bashkë. E kom e kom ndjek edhe unë këtë argumentim. Po, nuk, nuk, nuk flas vetëm, po. vetëm për lëvizjen Vetëvendosje, e cila ka bërë argumentimin në, në gjykatë kushtetuese. Dëgjo, ë ideja është për ta thonë më, më ndryshe. Nëse nëse trenin e ke në orën 3 dhe nga këtu ne mund të bëjmë 30 minuta me shku deri te treni. Tash, në qoftë se ti nisesh me vonesë, ti nuk i thu trenit shtyje orarin, ti ki me mrri në atë kohë, në orën 3 treni niset, nuk të pret ty as mua as kërkon. Ti nisu 3 orë përpara, po deshe, nëse ecën ngadalë, ose nëse ti shko shumë shpejt, shko për 2 minuta po deshe. Në këtë kontekst, mund të zbërthehen edhe afatet kushtetuese. Afati kushtetues që thotë 30 ditë përpara duhet të zgjedhet presidenti, çdo afat tjetër para tij që përmendet 60 ditëshi, mundësia me votue tre herë, dhe gjitha këto janë në shërbim që me mrri deri te ky afat. Është e vërtetë që kuvendi është themelue në në 11 shkurt nëse s'gaboj. Pra, që nuk i ka pas 60 ditë në dispozicion. Po 60 ditë në dispozicion me zgjedh presidentin nuk është e drejtë. Është mundësi, një maksimum që ta ka leju kushtetuta, brenda cilit. kur nis votimin, me zgjedh presidentin. Por nuk është e drejtë që shty afatet tjera kushtetuese. Kuvendi e ka ditë që të gjithë së bashku. I ke 20 ditë në dispozicion, nuk i ke ma 60 ditë. Dhe ato 20 ditë shfrytëzoj për të zgjedh presidentin. Dhe shpërndarja e kuvendit është paaftësia me e zgjedh presidentin. Dhe katërcipërisht, këto forca politike, këta deputet, kanë dëshmu që s'mund e zgjedhin presidentin. Po në qoftë se s'ka pas një runde të votimit, a është e dëshmu me paaftësia? Po, shife, dëgjo, ne... Tash po i marrim këto. Kjo, kjo, kushtetuta jonë është shumë demokratike, është shumë e qartë, është e prerë në kompetencat mes pushteteve. Fatkeqësisht, tjetër gjë pse abuzohet edhe prej vetë krerëve të partive politike. Ne nuk i kemi pas deputetët fare duke konsultu. A e zgjedh kuvendi presidentin? Po. Ku i ki pa deputetët ka diskutojnë për emra presidentësh? Albin Kurti si kryeministër nuk ka qenë deputet, fare. Albin Kurti nuk e zgjedh presidentin. S'është deputet. Fare nuk është deputet. Ideja është që deputetët duhet të zgjedhin presidentin. Dhe në rast se ne lujmë me këtë afat edhe e relativizojmë aq shumë dhe aq lehtë, sa që deputetët edhe po nuk e zgjedhin presidentin, apo qeverinë deri nesër, ata mund të vazhdojnë të fshehen pas disa afateve tjera që i shpikin në Kushtetutë dhe të mos shpërndahen. Kushtetuta, logjika e Kushtetutës o fare e qartë. Nëse Kuvendi dështon me zgjedh presidentin, duhet mu shpërnda. Kaq, ata deputet kanë dështue në ushtrimin e një prej funksioneve ma të rëndësishme kushtetuese dhe nuk ka asnjë detyrim më të madh e më të rëndësishëm se sa zgjedhja e presidentit. Ata deputet kanë dështu me zgjedh bashkarisht dhe njëzëri. Dhe, xhanem, nëse nuk ke mujt për 20 ditë, si do mundesh për 60 ditë? Qa, do më, po flasim ne që duhet 60 ditë pa tjetër me thonë dita e parë është e, paraqitja kandidaturave, dita e dytë është fjalimi, dita e tretë është komentimi mbi fjalimet, dita e katërt është komentet me shkrim mbi fjalimet e kandidatëve. Po të ishte 60 ditëshi një tërësi hapash procedural që pa tjetër duhesh me i respektue për 60 ditë, pastaj do të ishte situatë tjetër. Po ti 60 minuta ke nevojë me zgjedh presidentin, kur dëshiron me zgjedh, kur ka vullnet me zgjedh. Asnjë më shumë. Po, natyrisht, vullnet politik o komplet. Por kur s'don me zgjedh, jo 60 ditë, po 600 ditë. Dhe fatkeqësisht, nëse ne i relativizojmë afatet kushtetuese kaq shumë dhe nuk shpërndahet kuvendi, i bie që çdo gjë është relative pastaj. Pse me zgjedh fare presidentin? Si, si po mendon pse me zgjedh? Pse me zgjedh fare? Hiç mos pe zgjedhim? Kthehen ata, i provojnë edhe 60 ditë, s'mujnë me zgjedh. S'pe zgjedhim, vazhdo kuvendi, vazhdo ushtruesi i detyrës të presidentit. Tashmë që është ma shumë s'mundet. Po jo, po kur po thot kushtetuta që duhet presidentin para 30 ditëve para se mi maru mandati tjetrit. Po shumë e qartë, po ti se ban, e relativizon. Pastaj pse mos me lanë edhe ushtruesin e detyrës një vjet, dy vjet, tri vjet. E njëjta gjuhë e kushtetutës është. Duhet maksimumi 6 muaj ushtruesi i detyrës të presidentit. Po na po flasim për sanksione, s'ka sanksione aty në kushtetute, s'ka kështu pas po, për ushtruesin e detyrës s'ka sanksione. Çfarë sanksioni ka? Jo, s'ka asnjë. S'ka sanksione. As nuk parashihet pra, nëse relativizojmë, nëse muaj pas. Po pra, nëse i relativizojmë këto afate, kryhet, nëse nëse i relativizojmë këto afate, i bie që ok, çdo gjë është relative. Edhe 6 muaj që i bëhet 12 muaj, pa problem. Ushtruesja e detyrës. Pse se shkojmë ne në zgjedhje, pastaj partitë politike nuk arrin me formue kuvendin, me formu qeverinë, besa besa as presidentin, dhe kalojnë edhe 6 muaj, çka do bëjmë ne? Kalojnë. Pra kur s'ka vullnet politik, kulturë politike, për marrëveshje, për me funksionalizu institucionet, pastaj kushtetuta nuk mund parasheh çdo lloj dispozite për mendjet e prishta politike që i keqpërdorin dispozitat edhe rendin juridik dhe nuk i përdorin në frymën e funksionimit të tyre. Bardhyl, se thash që ke, po më intereson një një çështje me diskutu me ty. Në Amerikë thonë që së seanca gjyqësore nuk fitohen në gjykatë, fitohen në opinion, fitohen jashtë në opinionin publik. Në Amerikë thonë, edhe këtu s'po flasim për seancat kushtetuese atje e gjëra tjera. Po edhe vetë i fajshëm nuk shpallesh në gjykatë, po shpallesh nga opinioni publik, ose i pafajshëm. Tash kjo pak relative, po e kom një, pse, si arriti, si arriti me u ndërtu kjo klimë, për mendimin tim është e ndërtume si një klimë, ku don edhe ata që do të donin të kishte drejt presidentja në dekretin, pra që janë ithtar dhe mendojnë që për dekreti është i drejtë, kam frikë. Kam frikë se gjykata kushtetuese mund të veprojë ndryshe. Nga nisi dhe si nisi ky ky se na dikush mund t'ja lënë fajin Lëvizjes Vetëvendosje, mirë po na kena pa që ka pas individ, njohës që e quajnë veten të çështjeve juridike po dhe kushtetuese, që i kanë që kanë mbjell fara të dyshimeve se 60 ditë që është më i rëndësishëm. Nga nga u ndërtu kjo klimë dhe çfarë efekti mund të ketë? Shife, ë Po më nga u ndërtu kjo klimë pa konspiracione, po them, si u jo, ndërtu kjo? Sigurisht ka shumë teori, por unë besoj që edhe ata vetë juristë, shumë prej tyne shumë të mirë, të respektumun, e dinë fare mirë këtë imperativ kushtetues që ai 60 ditëshi është në një kontekst fare tjetër dhe është në shërbim të këtij maksimumi limiti të vendosur kushtetues. Dhe ata po mbrojnë pozicione politike që xhanem është e drejtë e tyne dhe mund të bëjnë avokatin e një pozicioni politik, por nuk i bëjnë nder. Imagjinone Astrit një situatë. Që se ka aty në mesin e atyre të cilët nuk po besoj që po mbrojnë pozicione politike. Unë besoj shumica që tentojnë të përdorin 60 ditëshin e nenit 82 si e drejtë kushtetuese që prevalon mbi 30 ditëshin të përcaktum në nenin 86. Shumica mbrojnë pozicion politik. Se ishte edhe ish kryetari i Gjykatës Kushtetuese Enver Hasani. Ë Dëgjo. Imagjinoni një situatë, imagjinoni një situatë kur uh, thjesht parti ne e kemi kryetarin e kuvendit. Kryetari i kuvendit a vjen nga partia më e madhe, grupi më i madh parlamentar. Po. Partia që ka fitu shumicën. Po. Automatikisht propozon kryetarin, bile patëm shumë debate e raste kushtetuese. Tani është katërcipërisht e qartë që partitë tjera s'kanë qare për me funksionalizu kuvendin, pa, pa votue kandidatin e partisë më të madhe. Po Nëse ne relativizojmë këtë afat kushtetues, kështu, ne stimulojmë partinë më të madhe, që e ka kryetarin e kuvendit, që gjithmonë mos me zgjedh presidentin, sepse gjithmonë e merr ushtruesin e detyrës të presidentit përmes kryetarit të kuvendit, të paktën për një periudhë caktume kohore, deri në 6 muaj. Ose edhe më keq. Pra nëse ne interpretojmë këtë 60 ditëshin dhe themi s'ka fillue, ta zamë nëse në një situatë tjetër hipotetike 60 ditëshi fillon ditën e fundit presidencës, me 4 prill. Mm -hmm. Me 4 prill, një ditë para se me maru mandati presidentit, fillon 60 ditëshi, fillon procedura, nëse ne relativizojmë. Dhe tash, gjithmonë i ki 60 ditë tjera shtesë mas mandatit të presidentit. Presidenti shkon në shtëpi, kryetari i kuvendit për 60 ditë të paktën, bëhet ushtrues detyre i presidentit, pa u shpërnda parlamenti fare, dhe në ditën e 60 e zgjedh një president tjetër konsensual. Pse duhet me pas presion politik, partia më e madhe që e ka kryetarin e kuvendit, me e zgjedh presidentin? Kur gjithmonë i hanë një 60 ditë, të paktën 60 ditë, nëse interpretojmë kështu 60 ditëshin, të paktën 60 ditë, gjithmonë e merr përmes ushtruesit detyrës, e merr presidencën. Dhe kjo është logjika pse kur dështon kuvendi, automatikisht mbyllet kuvendi, shkohet në zgjedhje. Sepse përndryshe, nëse e kalojmë këtë afat, a, 60 ditë, pe lam një 60 ditë me ushtrues detyre, po ditën e 60, pe zgjedhim presidentin, e s'po shkojmë zgjedhje fare. Pra na pe rujmë kuvendin, pe rujmë kryetarin e kuvendit, kryetarin e kuvendit pe çojmë 60 ditë me majtë edhe presidencën, po ditën e 60, pe zgjedhim edhe presidentin. Sepse s'prish punë, na lejon 60 ditë që ne i paragrafit kushtetues që është në nenin 86. 2. Kjo është logjikë e mbrapshtë pastaj. Nuk është në linjë me ciklin e mandateve. Fundja, pse kuvendi ka 4 vjet mandat e presidenti 5? Pse? Kur është bo kushtetuta, pse i ka jep 4 vjet mandat kuvendit, po presidentin e kena me një mandat 5 vjeçar. Që atë kur s'ka qeveri të ketë kuvend. Po pra, do thonë, edhe kur s'ka... Në rasti kur po pra, po pas qeveri, po të ketë pra, kuvend, do të ketë formohet kuvendi, e kije një vit në dispozicion me zgjedh presidentin. Dhe pastaj, presidenti ka edhe një vit më shumë, vjen cikli tjetër i kuvendit dhe gjithmonë nuk bjen të njëjtën datë që mos me pas as kuvend, as president. Me pas institucione zero. Dhe është hera e parë, Astrit mos harroni, Po, është po, është hera e parë që ne po mbesim pa president. Nga vullneti, mungesa e vullnetit politik, nga votat. Po pra, dhe ne e kem ditë që 5 vjet që me datën 5 prill maron mandati i këtij presidenti. Nuk na ra e papritur. Nuk e një vend vakant i pa planifikumun edhe i pa parashikumun. 5 vjet i ka në dispozicion. Dhe nëse prishim këtë ciklin që çdo 5 vjet me i siguru vendit president, pastaj e banalizojmë total. Dhe fundja, pse është e detyrueshme që presidenti mos mbaj funksione, ne dim ka ik një president, o shkarku, vetëm pse ka majt funksion politik. Dhe ngrim, po e ka majt. Ngrim, po e ka majt. Dhe gjykata ka shku aq larg, sa që në rastin e presidentit Sejdiu, ka thonë që edhe nëse ki një pozicion politik të ngrim, konsiderohet që ki bo shkelje kushtetuese dhe u detyruhet t'jap dorëheqje. Pra, ideja është që e shkput fare presidentin prej jetës politike, sepse është aq i rëndësishëm si figurë që duhet maj unitetin e shtetit dhe funksionimin kushtetues të të gjitha institucioneve. Dhe nuk bëhet shaka me këtë cikël të zgjedhjes presidentit. Kush po bën shaka me këtë cikël të zgjedhjes? Të gjitha forcat politike. Të gjitha forcat politike. Dhe duhet ta kuptojë një herë e mirë, kur kuvendi dështon me zgjedh presidentin, shkon në zgjedhje. E hup mandatin. Kur deputeti nuk e zgjedh presidentin, shkon në zgjedhje. Nuk ka interpretim tjetër. Çdo relativizim i kësaj, pastaj është në një kaos juridik. Nuk është mo as edhe një mundësi logjike ligjore që me funksionue cikli i shëndosh institucional i institucioneve kryesore të shtetit. Si e ke pa ti, mu më ka duk pak befasi, PDK dhe juristët e saj kanë qenë si me thonë në ballë të në ballë të asaj idesë që në qoftë se nuk zgjedhet presidenti me para 30 ditëshit të skadimit të mandatit të presidentit duhet me automatizëm të shpërndahet kuvendi. Mirë, po tash Komente në Gjykatë Kushtetuese nuk dërguan. Dërguan të LDK-së, dërgoi presidentja, nuk e di edhe kush ka dërguar tjetër. Sigurisht qeveria ka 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 i ka dërguar së pari, por PDK nuk dërgoi nuk dërgoi komente. Ë Cila është logjika? Çka? Unë ishte pak sa e çuditshme të them drejtën sepse e kam dëgjue me kujdes të gjithë spektrin e partive tjera se si do reagojnë në këtë dekret. Partia Demokratike ka qenë shumë e zëshme, sidomos përmes profesorit Gruda, i cili e ka spjegue shumë mirë çështjen e kushtetutshmërisë së dekretit, por për befasi nuk çun nuk nuk dërguan komente në në gjykatën kushtetuese. A sheh politikë? Është taktikë politike, a është taktikë politike, taktikë politike këtu? Mbetet për t'u pa, por ata e dinë fare mirë që nëse atij kuvendi i çelet dera edhe një herë nga Gjykata Kushtetuese, në çfarëdo lloj interpretimi që për mua do të ishte e çuditshme dhe e papritur. Por nëse i çelet dera atij kuvendi për t'i jap mundësinë qoftë edhe një ditë, dy, tre, sado qoftë ajo, për me zgjedhë presidentin. Pastaj ne kthehemi në pikën zero, ku partia që ka mazhorancën do të tentojë që të shkojë te 61 votëshi, pra që me 61 vota me zgjedh presidentin, jo me 80 vota, jo me konsensus politik. Pra veç e çel edhe një betejë të re politike dhe zvarritje pastaj prap me raste të reja në gjykatë kushtetuese. Si çelet ajo derë? Me një trik procedural apo me një ku ta di unë, ngërç tjetër të kuvendit, Rasti prapë shkon në gjykatë kushtetuese dhe rezultati prapë do të jetë Apo ki dyshime mbas asaj që po thua, apo ki dyshime që ka diçka prapaskenë. Mes mund të ketë nuk është e rastësishme, nuk është e rastësishme. PDK-s dhe VV-s për këtë rast. Mënyrën siç e shoh unë nuk është e rastësishme. Domethënë nuk është e rastësishme gjithë kjo ë ë lehtësi me të cilën ata në publik janë kaq të zëshëm Se ta, ta e tha nuk i shkojnë Kundër... Albin Kurtit takime më. Tash në gjykatë po edhe ato tentativa për takime nga kryeministri Kurti edhe atje, ishte fare e qartë një presion i madh ndaj gjykatës kushtetuese. Pra kur ti dërgon ftesa për takime për diskutu për presidentin, ndërkohë që kije një masë të përkohshme në gjykatë kushtetuese, qartazi e ka i bë presion gjykatës kushtetuese. Sepse nuk mund të interpretohet ndryshe. Si takohesh të diskutosh për presidentin kur ki një masë, dhe mos harrojmë, Gjykata Kushtetuese ex officio e ka e ka e ka pezullue parlamentin. S'e ka kërkue askush. Po shkon shkon me Kryeministri, jo, kryeministri ka kërkue pezullimin e dekretit, masë përkohshme ndaj dekretit. Dhe Gjykata Kushtetuese vet ex officio e ka pezullu edhe e ka pezullu edhe e ka pezullu edhe kuvendin. Po pra, po kur e ka pezullu edhe kuvendin, ata s'mund të merren fare me asnjë temë. A do të kishte mundur të mos të pezullonte kuvendin, Bardhyl? Të pezullonte vetëm dekretin e presidentit sa, pastaj do të bëhej mishmash. Po do të bëhej mishmash, po kanë mujt që për çështjen e presidentit ta pezullojnë kuvendin. Por që ta lënë në funksion pastaj për me miratu ligje, marrëveshje ndërkombëtare dhe punë tjera. Por mos m'u marrë me çështjen e presidentit. Kanë pas atë mundësi. Po fakti që Gjykata Kushtetuese sepse prima facie është e qartë, Gjykata Kushtetuese e ka pezullu Kuvendin, sepse e din që Kuvend s'ka mo kur ka dështue me e zgjedh presidentin. Ky pezullimi, vendimi për pezullim i Gjykatës Kushtetuese te te një pjesë e njerëzve si me thonë ka hedh ato dyshimet mos nuk është diçka në rregull me dekretin. A mund të interpretohet kështu? Jo, jo, ata kanë bërë shumë mirë që e kanë pezullue dekretin, sepse kjo çështje duhet m'u trajtue mirë, juridikisht në temel edhe me jep rrugë kësaj pune. Dhe është mirë që fundja fundit po, edhe, edhe, edhe po e kontestun dekretin, edhe po gjetën ndonjë interpretim më kreativ, më ndryshe, në funksion të funksionimit të institucioneve. Prapë se prapë dekreti ka vënë lëvizje gjykatën kushtetuese, sepse si do të merrte gjykata në shqyrtim çështjen e zgjedhjes presidentit? Pa, Me ato pyetje që i ka çu atë natë kryetarja e kuvendit, janë qartazi të rrëzueshme. Nuk i pranon. Ato fare po m'duket, ë? Po s'janë marrë, as, as nuk po diskutohet për to. Nuk diskutohet sepse ato janë qartazi të rrëzueshme, sepse në vazhdimësi ka rrëzu gjykata kushtetuese pyetjet hipotetike. Ça bëhet kur të bëj kështu, kur të bëj ashtu? Për çështjen e konstituimit të kuvendit ka bërë disa përjashtime, ka hy deri te procesverbali sepse ka konsiderue konstituimin e kuvendit e ka konsiderue akt kushtetues. Dhe ka bërë atë përjashtim dhe mirë ka bërë, që ka jep udhëzime si të funksionalizohet kuvendi. Por se ça do bëjmë neve si të sillemi në sallë, ë ë është qartazi e rrëzueshme ajo kërkesë dhe Dekreti një të mirë që e ka ba është që e ka fut në kanalet e Gjykatës Kushtetuese të gjithë këtë debat për t'i jap zgjidhje juridike. Bardhyl, a ka qenë e pritshme, këthe s'ka pas befasi për mandatin, po a ka qenë, a të është duk be, a, a të është duk befasi mos nominimi nga Lëvizja Vetëvendosje i, i i zonjës Osmani për presidente. Kur e ka kuptu presidentja këtë punë? A ka pa isharete ma herët apo deri në ditën kur i ka shku Albini n'zyre? Për besë ka qenë pak befasi për që të gjithë dhe unë e kam përshtypjen që shumica 80% e vetë Vetëvendosjes akoma nuk e kupton, po mendojnë që është një lojë politike mes tyre, se akoma nuk e kupton që VV-ja nuk e ka propozue presidenten Osmani për një mandat të dytë. Në fakt edhe deklarimet e tyre në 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 fakt edhe deklarimet e tyre të fundit ju ju patë edhe nga zonja Gërvalla Schwarz që tha ne kishim votat, 7 votat e Guxos për presidenten Osmani. Edhe në deklarimet e eksponentëve po, të, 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 të Vetëvendosjes, akoma tregojnë prallën e 30 nënshkrimeve. Pra, akoma ata vazhdojnë të tregojnë prallën e 30 nënshkrimeve se si ne i kemi pas 30 nënshkrime për presidentin Osmani, bile bile 33. Domethonë, imagjinoje, 33 nënshkrime për ta, për ta nominue. Tri ma shumë se Glauku. Tri ma shumë. Pra, akoma, Glauku, vetë zoti Konjufca, dy ditë para, tha, unë do ta votoj, tha, presidenten Osmani për një mandat të dytë. Pra, në diskursin publik, politik, akoma ata fshehen pas petkut që ne jo s'kemi qenë kundër, nuk jemi kundër një mandati të dytë të presidentes Osmani, por janë partitë opozitare ato që e kanë pengue dhe s'kemi arrit të bëjmë shumicën. Dhe japin sinjale të paqarta publike, se në rregull është, pse ta bëjnë edhe për një mandat të dytë presidenten Osmani, po ama duhet dalin të shpjegojnë. Nuk dëshirojmë, dëshirojmë të provojmë një mandat dikë tjetër në këtë mandatin e dytë. Një president tjetër, Kosova ka njerëz plot që mund ta ushtrojnë atë funksion. Dëshirojmë dikë tjetër. Jo presidenten Osmani, dalin ta thonë qartazi, por nga një anë nuk e bëjnë, dhe nga ana tjetër thonë, jo, ne dëshirojmë ta bëjmë, por s'po mundemi. Çfarë bie kjo? Jo, ata ata thanë në fund që s'e bëjnë. Se Askush s'e ka thonë jurid kështu. Kurti i ka thënë presidentes, presidentja e pranoi që i ka thënë. Po presidenti Osmani qartazi e tha që kryeministri Kurti ka desht një president tjetër, jo presidenten Osmani. Po ne nuk e kemi dëgju versionin e Kurtit dhe të Lëvizjes Vetëvendosje zyrtarisht. Ata akoma Jo, ata thonë s'ka pas vota, thonë. S'ka pas vota. Po jo që ne s'kemi pas dëshirë. Akoma nuk thomë që s'kemi pas vullnet ta bëjmë. Ti e sheh si mungesë që s'kam pas dëshirë dhe vullnet, apo? Qartazi, qartazi, domethënë. Po të kishte pas dëshirë kryeministri Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje për të bo president edhe për një mandat zonjën Osmani, sot ne do të kishim president zonjën Osmani për një mandat të dytë. Qartazi kanë jep sinjale, sidomos Lidhja Demokratike e Kosovës, si dhe disa deputetë individual kanë jep sinjale që ata do ta votonin. Ishte është interesant, Lëvizja Vetëvendosje kryesisht kur pyet për këtë punë, flet se ka pas votat Lëvizja LDK, po nuk tregojnë për votat e tyre. Herë thonë se kemi pas, po nuk tregojnë kush u kon kundër, ndërsa të LDK janë të gatshëm me tregu se kush kush ka qenë kundër. A janë këto, si me thonë, makinacionet PR-it politik apo si ishe? Sigurisht, sigurisht. Tani po maksimalizohen edhe në në rrëzimin e presidentes Osmani nga posti i presidentit, rrëzimin, a, sepse ajo nuk është rrëzuar, po në kuptimin figurativ po. që që mos t'i ofrohet edhe një mandat të dytë, të përfitojnë politikisht në kurriz të figurës së Vjosa Osmanit si një politikane e fuqishme dhe që pritet të ketë një rol të theksum në jetën politike në vend. E përmend edhe vetë më herët, Bardhyl, një që nga koha e studimeve zonjën Osmani. E, si e përshkruan dhe çka pret që ka me bo ajo në bazë të njohurive që njohurive që i ke ti për të? Presidenti Osmani dhe Vjosa si person, si individ, është shumë këmbgulëse. Domethënë është shumë këmbgulëse, është konsistente, shumë punëtore edhe kur ajo ka targetet e qarta, she dies trying, thonë uh, anglezët, domethënë ajo vdes por nuk tërhiqet. Po. Vdes por nuk tërhiqet. Kështu që unë e shoh si një politikane të fortë në skenën politike të Kosovës. Çka i bjen kjo vdes por nuk tërhiqet në këtë rast politikisht? Çfarë i bje që do të bëjë zonja Osmani? Zonja Osmani ka ofruar qartazi dëshirën që të ketë një mandat të dytë si presidente. Por jo, por jo domosdoshmërisht vetëm aty. Ajo ka lënë që para zgjedhjeve mundësinë dhe sidomos menjëherë pas zgjedhjeve, para se publiku ta di a do të jetë presidente apo jo për një mandat të dytë, që ajo do të jetë prezente në skenën politike. Pra dhe ka parashikue qartazi që në rast se nuk do të jetë presidente, ajo do të japin kontributin e saj në jetën politike. A është kjo rikthimi i zonjës Osmani në LDK? Patëm dje edhe edhe dje një një status në Facebook të zotit Abdixhiku kur tha që LDK-ja po vjen e bashkuar në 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 këtë mars, në këtë në këtë pranverë. A, a i bie kjo që ë, që është afër një rikthimi të zonjës Osmani në LDK? Po, Mos më thuaj se din, sepse ti din më shumë se që jo, ata pe pre, jo, po ata pe presin me shumë pompozitet. Domthon LDK-ja në shumë dimensione, por sidomos elektorati i LDK-së pret me shumë gëzim kthimin e Vjosa Osmanit në LDK. Dhe këto paralajmërime të zotit Abdixhiku qartazi e konfirmojnë të katërcipërisht që ai dëshiron të ofrojë një bashkim të gjithë atyre që kanë pas hatërmbetje me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Po këto paralajmërime janë si me thonë të koordinuara. A ka a, a është tuke u diskutu kjo punë? S'besoj që mund të flet aq lehtë për një bashkim pa pas pa pas indikacione të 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 qarta. Do të paktën është dëshirë e LDK-s, a ngelet pastaj tek presidentja Osmani në veprimet e saj politike se ça se ça do të bëjë, por LDK-ja i ka hap dyert, i ka hap dyert në gjitha nivelet. Edhe për presidenten Osmani është kjo rruga që do ta ndjekë. Shife, pers personalisht për presidenten Osmani është më mirë që të mbarojë karrierën politike. Personalisht si si individ, po të dëgjoj këshillën po. time, si ça do arrish më shumë se sa presidente në një jetë karrierë politike. Por, e kam përshtypjen që ajo me që ka qenë e ekspozume sidomos në raportet ndërkombëtare dhe ka një kapital të jashtëzakonshëm të komunikimit në arenën ndërkombëtare, e sheh si një humbje të madhe për Kosovën nëse ajo thjesht i vë çelësin kësaj karriere politike në këto momente, me që është e re. Për vetëm fare, vetëm për Kosovën, edhe ajo. Po pra, ideja është që e shef si kështu, sepse ça do arrish më shumë? Ajo i ka arrit majat e... Por është shumë e re të pensionohet. Po pra, i ka arrit majat e politikës. Të kthesh edhe një herë, të kthesh edhe një herë, po pikërisht. Unë besoj që ajo nuk do të rri duke besue dhe shpresue që mund t'i sjellë dobi skenës politike zhvillimit demokracisë në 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 Kosovë dhe avancimit sidomos të subjektivitetit juridik ndërkombëtar të Kosovës. Jo, dhe po pyes kështu, a sheh gatishmëri të zonjës Osmani për të për t'u rikthyer në LDK? Nuk mund ta them shprehimisht këtë, por sinjalet flasin për një mundësi goxha reale që kjo të ndodhë. A do të kishte, në rast zgjedhjes, a do të kishte efekt kjo? Besoj shumë. Beson shumë që i bie kjo? Besoj shumë që do të kishte efekt. Dhe këtë nuk e shoh nga këndvështrimi i LDK-së. E shoh nga refuzimi i VV-së që të heqi dorë nga Osmani. Pra ata kanë dëshirue që ta heqin nga posti i presidentes. Mos ta kenë për një mandat dytë, por jo ta lëshojnë pare që të shkojnë dhe të vazhdojnë karrierën politike në një tabor tjetër apo në një platformë tjetër. Ta bëjnë ministër të arsimit e ke fjalën? Po pra, po ato, ato. Pse po thu ku po sheh refuzimin për me heq dorë? Po refuzimin sepse ata akoma nuk e pranojnë që nuk e dëshirojnë Vjosa Osmanin. Ata me çdo kusht dëshirojnë të krijojnë perceptimin publik që gjithçka është në rregull mes LVV-së dhe Vjosa Osmanit. Sepse edhe nëse ajo del, me pa më fort si kapriçe personale të saj, po jo si ndonjë ë ndarje mes ë platformës saj politike dhe Lëvizjes Vetëvendosje. A ka pas ndonjë mësitni të fundme? Ë nuk e di, nuk nuk jam në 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 dijeni të kësaj, por mu më shtjen të mendoj seriozisht fakti që Vetëvendosja nuk e bën akoma të qartë që i ka da rrugët politikisht me presidenten Osmani dhe insiston në çdo formë, në një mënyrë apo tjetër ta mbajë në taborin e saj politik. A ka insistim edhe jo publik? Sigurisht. A dini di ndonjë gjë Bardhyl? Jo, nuk nuk ka thashetheme këtu aty, por nuk ndoshta janë veçëm thjesht rumors. Bardhyl, kur i pret zgjedhjet? Përfundimisht pyetja e fundit është kështu. Zgjedhjet në korrik a a në prill? Nëse vazhdojmë, nëse vazhdojmë të bëjmë salta politike me dispozita juridike, Rreziku është që të shkohet në korrik. Por nëse qëndrojmë besnik dispozitave kushtetuese, dispozitave juridike, zgjedhjet duhet të mbahen 45 ditë, që i bie më së largu nga 31 marsi, kur flet Gjykata Kushtetuese. Pra, 45 ditë që fillon nga 31 marsi. Prej ditës kur del vendimi i Gjykatës Kushtetuese, 45 ditë duhet shkohet në zgjedhje. Jo nga data kur është marrë, është bërë dekreti, por kur del vendimi i gjykatës. Jo, sepse i ka pezulluar. I ka pezulluar. Kështu dhe kështu që kur merret vendimi, që që vjen diku Përveç nëse ka ndonjë surprizë që për mua do ta lexoja me shumë mendje pastaj edhe mbetet ne që të merremi me çështje akademike, bëjmë punime akademike pastaj mbi këto lloj vendime juridike të Gjykatës Kushtetuese. Bardhyl, du me të bo pyetje të sinqertë dhe ama një përgjigje të sinqertë. E kemi pas Adnan Rustemi që i tha ambasadorëve mos shkoni me bo presion Gjykatën Kushtetuese. Por edhe Lëvizja Vetëvendosje ka pas një raport të çuditshëm, kur i kanë pëlqyer vendimet e, i ka pëlqyer Gjykata Kushtetuese, kur s'i kanë pëlqyer vendimet Gjykata Kushtetuese është kon e kapun. Sot për sot, kush e ka ma shumë të kapun në thonjëza Gjykatën Kushtetuese, Lëvizja Vetëvendosje a opozita? Se unë e kam përshtypjen që VV ka fuqi ma të madhe sot për sot në gjykatë. Unë vazhdoj me besue që Gjykata Kushtetuese është institucioni Ashtu vazhdoj edhe unë me besu që ka kredibilitet. Është institucioni që Por ta themi nëse dikush e ka të kapur, kush e ka më shumë? Është institucioni që ka qëndrue mbi palët edhe i ka qëndrue besnik interpretimit të Kushtetutës. Pra, unë vazhdoj të besoj që vendimet që i merr Gjykata Kushtetuese nuk janë të influencuara as politikisht, as nga një forcë tjetër e jashtme. Tentativa ka pas, ka edhe do të ketë vazhdimisht. Siç ka pakënaqësi që në fund cila do cili do të jetë vendimi i Gjykatës Kushtetuese, njëra palë do dalin e pakënaqur. Dhe nga pakënaqësia që e ka nga vendimi i Gjykatës Kushtetuese, do ta sulmojë gjykatën. S'ke ç'i bë gomarit, i bie samarit pastaj. Pra, vendimi pasi të merret, palët duhet ta respektojnë, sido që të jetë, sido që të jetë ai. Dhe unë besoj që Gjykata Kushtetuese do të marrë një vendim të drejtë edhe në përputhje me Kushtetutën. Okej, faleminderit Bardhyl. Kënaqësia.